Hetohet ndarja e 16 milion eurove nga komuna Çajri, një personit të vetëm. Kështu sot kanë reaguar nga partia në pushtet BDI. Nga kjo parti deklarojnë se me shqetësimi kanë ndjekur raportimet mediatike për këshpëdërime flagrante me furnizime publike në komunën e Çajrit. Raportohet që nga viti 2020 deri në vitin 2023, komuna e Çajrit ka ndarë 16 milion euro për tender për dy kompani, Bauer BG SHPK dhe Energo Invest Trade, të cilat kanë të njëjtin pronar, Gordana Dimitrova. Sipas raportimeve, komuna Çajrit ka lidhur edhe 23 marrëveshje furnizimi në vlerë prej 4.113.165 euro me kompanin Bauer BG, si dhe marrëveshje në vlerë prej 11.091.674 euro për sheshin Skënderbeu, që në total është 15.204.823 euro. Reagimin e Bashkimit Demokratik për Integrim më tej thuhet se i ftojnë institucionet përkatëse që të hulumtojnë këshpëdorimin eventual të mjeteve buxhetore dhe të veprojnë në përputhje me ligjin. Ndërkaq, ka reaguar edhe kryetari i komunës së Çajrit, Visar Ganiu, ai thotë se krimi dhe korrupsioni kanë në adresë tjetër. Ganiu gjithashtu thekson se është mëse e prishme që të gjithë ata që mendojnë ndryshe do të jenë targeti i tyre, por kjo, siç thotë ai, nuk do t'ju ndihmojë të fshehin të gjitha skandalet korruptive dhe mëkate që i kanë bërë kundrejt popullit shqiptar. Duam të njoftojmë opinionin e gjerë se kompania apostrofuar Bauer BG nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut në vitin aktual 2023 ka marrë tender në vlerë prej 6.5 milion euro. Njëjtë nga Ministria Arsimit dhe Shkencës e njëjta kompani ka marrë tender në vlerë prej gati 2 milion euro, ndërsa nga Ministria e Mjedisit mbi 1 milion euro, nga Agjencia për Ushqim dhe Veterinari prej mbi 8 milion euro, nga Ministria Punës dhe Politikës Sociale prej 2 milion euro, në total rreth 20 milion euro. Si komunë Çajrit, në mënyrë më transparente i ftojmë të gjithë institucionet relevante që ta hetojnë këtë rast, ku do të konfirmohet se mjetet në komunën e Çajrit janë ndarë me dedikim nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila, siç mund të konstatohet, rregullisht ka lidhur kontrata me kompaninë e sipërpërmendur, ka thënë Ganiu. Ai ka thënë se institucionet kompetente duhet të vazhdojnë hetimet edhe në të gjitha institucionet tjera të menaxhuara nga BDI, veçanërisht në Ministrinë e Sistemit Politik dhe Marrëdhënieve ndërmjet komuniteteve, e cila menaxhohet nga Artan Grubi, si dhe në Lotarinë Shtetërore të Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila menaxhohet nga krahu i djathtë i Artan Grubit.